E Hilmi Esmail Haradin. Shkollimin fillore mbaroi në Rezar, ish Irznich, kurse atë të mesëm në Deçan. Studioi në Fakultetin e Edukatës Fizike në Tiranë, por preokupim kryesor i Luanit dhe i tërë familjes së tij ishte organizimi rezistencës armatosur të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës kundër Serbisë. Ai bashkë me babain Hilmiun, vlezërit Ramushin, Shkëlzenin, Dautin, Enverin, Frashërin dhe djemtë Esmail e Rasim Haradinajt, si dhe më vonë edhe me bashkëvendësit nga familja Selmanaj, Nimanaj, Mehmetaj, Qerimaj, Sejfia e të tjerë, u angazhuan në zgjerimin e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në rrafshin e Dukagjinit dhe më djerë. Luani ishte furnizuesi kryesor me armë nga Shqipëria, kurse prej vitit 1994, shefi sektorit të logjistikës pranë shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe njëri ndër kryesit e aksioneve të para guerrile të kësaj ushtrie në rrafshin e Dukagjinit dhe në postat kufitare serbe. Luani Haradinaj kom njoftur për rast të parë, jam takuar në Jablanic ta Shqiponj, në odën e Laj Ibrahimajt, aty kemi ndajtur, kemi biseduar për angazhimet, për luftën, për përpjekjet, për synimet tona, për çlirimin e Kosovës. Ai ka qenë një djalë i zhuar, djalë simpatik, tërheqës dhe guximtar. Ta e kom parë një njëri me pikpamje për ardhmërinë e Kosovës. Në formimin e celulat të para të ushtrisë lehtëtare të Kosovës në Dukagjin, i është njëri ndër të parë që u inkuadruan në ratë ushtrisë lehtëtare të Kosovës. Asë njëherë nuk u shua aktiviteti i ti, si në aksionet, gurilet e cilat u krynë atë ko në stacionin famkes që është njëshit në postkomandat në Kufi, postkomandat kufitarën që ishin për brezit kufitarën Hulaj e Tutje. Luani, ose figura Luanit ka personifikuar figurën e një heroj të lindur. Parashikimi i tij ka qenë parashikimi një strategu, dhe po ashtu roli i Luanit në ushtrinë qytetare të Kosovës ka qenë një ndër rolet kyçe për qoftë për formimin e UÇK-s, qoftë për zhvillimin e mjeteshëm të saj. Dhe po ashtu Luani i takon një familje ku në historinë tonë shqiptare ka pas shumë familje që kanë dhënë shumë për popullin shqiptar, duke filluar që nga Bajo dhe Qeshës Topulli, që nga vëllezrit Frashëri, edhe për të dhënë kulmin e historisë son me vëllezrit dhe familjen e komandantit Adem Jashari. Po ashtu familja Haradinaj dhe Luani bashkë me Shkëlzenin dhe me vëllezrit e tjerë, ashtë i futet bindshëm kësaj plejadit e familjeve që dhanë shumë për historinë e popullit shqiptarë. Luan Haradinaj, vazhdimisht do të sjellë armatim për bashkëluftëtarët në Kosovë, të cilët fillimisht ndaleshin në shtëpinë e Luanit në Glogjan. E prej andej kaloni në Shqiponjë të Dushkajës, në Açarev, Prekaz e Gjetiu. Luani ndër aktivitetet që kreu disa herë mori pjesë në kalimin në kufirit shqiptarë e shqiptarë, ku bënd të furnizimin me armë dhe bënd të përcjelin e tru e personalitetet dhe qanta si prej Shqipërisë në Kosovë, po ashtu dhe prej Kosovës në Shqipëri. Tu mund të përmendi kur disa herë ka utu hashin thosë që ka drive Seli, Ramushi, kur ka tentu me hi herën e parë Femi Ladroci, Sandokani, Ramiz Ladroci e shumë të tjerë që ishin në shoqërimin e tij. Luan Haradinaj gjatë veprimtarisë në radhët e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës njihet me emrin e luftës Adrian, i cili me guximin, sakrificën, punën e tij vetmohuese dhe të suksesshme ishte bërë idol i luftëtarëve të lirisë. Me Luanin këtu në Prishtinë, kur jemi takuar, me guximin që kishte dhe pse ishte i ndjekur, kaloi rrugën dhe erdhi deri në Prishtinë për takim. Dhe aty e pash që vendosmëria e tij ishte deri në fund, me aksionet, me veprimet, me punën e tij. Në sytë e tij e pash që ardhmëria Kosova ka njerëz që e çojnë luftën deri në fund. Për shkak të rrethanave teje të vështira të veprimit në ilegalitet të thellë, mirisht nuk kishte xhirime me kamerë, me të cilat do të mund të pasqyrojë veprimtaria e tij atdhetare. Prandaj, si ilustrim për këtë dokumentar, arritëm të sigurojmë vetëm një sër fotografish nga bashkëluftëtarët e tij dhe familja Haradinaj.
të suksesshme kundër forcave serbe në Dukagjinë e Kufi, Luan Haradinaj detyrohet të vendoset në Tiranë. Ai regjistrohet në Fakultetin e Kulturës Fizike, por në plan të parë vë angazhimin për organizimin e rezistencës armatosur kundër forcave serbe. Luani, për krahjet e jashtëzakonshme, do ta gjejë në familjen e njohur atdhetare të Seit e Drita Bushatit në Tiranë, të cilët luftën për çlirimin e Kosovës e ndihmuan gjatë tërë kohës, dhe shumë shpejt Luanin do ta vënë në kontakt me shok e miq të tyre si oficer të armatës shqiptare. Atë ditë që erdhi Luani, po shoh Ramushin që po vjen veti dyti, po nuk dija që ishte vllai Ramushit, që ky ishte Luani. Vjen Ramushi, thot nana Drit, thot ta kam pru dhe i djalë tjetër. Po kush është ky more Ramush? Ky është, thot, vllaim Luani, thot, ka ardhur prej Kosovës, thot. Edhe më tregon historinë, kështu që do të qëndroj këtu për arsye sepse në Kosovë nuk mund të qëndroj më, se është i rrezikuar. Edhe njëkohësisht gjatë kohës ky nuk do të rikot, do të bëj edhe shkollën, meqense kishte mbaruar shkollën e mesme atje. Edhe në fakt dëshira e Luanit ishte për të vazhduar Institutin e Fizikulturës në atë kohë, në vitin 94 që erdhi. Tu është dhoma ku ka jetu Ramushi dhe Luani. Po Luani ka jetu më shumë se Ramushi shkonte e vite në Zvicër, dhe aty ku është ai divani ka qenë krevati ku flinte Luani, gjatë kohës që ka qëndruar këtu tek neve. Në këto dhomë kam shumë kujtime, sepse edhe në kohën kur u bë lufta në Kosovë, kjo ishte deri në tavan me materiale për luftën në Kosovë. Kjo është fotografia Luanit që ma ka dhënë vetë në kohën kur ai sapo kishte ardhur në Shqipëri. Ka dalë diku nga kombinati i tekstileve, nga lagja e kombinatit. Atje ka dalë edhe ma ka pru. Kjo është kujtimi që ma ka dhënë me dorën e vetë Luani. Mua më kujtohet kjo. Që sa kalon të koha, Luani ishte i pjekur, me i pjekur, me i aftë, me i pregatitur, për të bërë atë detyrë që ati ja këshin ngarku. Edhe Luani filloj të hy, si që ndë zakonisht, ilegalisht, para se me bë aksionet, Luani ka fut shumë materiale, shumë municione, shumë armatime në Kosovë, që i ka bajt vetë në shpinë e i ka futë në Kosovë, për të kriju një bazë që ai mendonte që kur të fillon të luftat i kishte. Luani hynte në Kosovë, as merresh vesh kur hynte, as merresh vesh kur dojnë të, vesh kur merresh e vesh, që u hodhë filan post policien erë. U hodhën granata këtu, u hodhën atje. Dhe që pasaj e mori përsi për gjithmonë i merte që këto na dolin skenë ushtria çlirimtare e Kosovës, në këto aksione, i pari që organizonte dhe që shkonte vetë, ishte Luani. Djalë shtatë lartë, sy shqiponjë, i vendosur, Luani vazhdimisht do të ecën kufive të dhunshëm ndër shqiptarë. Dhe gjitha këto i bënte Luani me shokët e vetë, me Adrian Krasniqin, me Ilir Konoshesin, që së me hiqet kur nga mend as Adriani, as Ilir Konoshesi. Në Nadrit, përkujton edhe një udhtim të Luan Haradinajt për Kosovë gjatë dimrit. Ka qenë dimër i fort i vitit 95, që ky kishte shku në Kosovë, edhe po vinte, kishte ardhur nga Kosova këtu. Edhe më tregoj nëna dritë, se si kishte vujt rrugës, si kishte mërdhif, si ishte lagë në shi, dhe si kishte qenë vetëm, a e është një hero i vërtetë. Që historia ka shkrujt për shumë herojt Shqipërisë, i kanë bërë shumë përpjekje, dhe ato përpjekje të tyre, sigurisht që s'kanë shku kotë, se Zanafila atje është, e të parve tonë që kanë luftu me të gjitha mjetet e tyre për qeshen e Kosovës, por këtë nuk mund të ndash nga ata, sepse ishte një trim i rallë.